Karvani i Ballkanit që do të realizohet në bashkëpunim me UNU Zemër në Prizren dhe me komunën Kyçik Çekmexhe e Stambollit, e nesër do të takohen me qytetarët kosovarë gjithsesi të Prizrenit në kuadër të projektit i cili ka për qëllim të promovojë kulturën turke në Ballkan, ku do të ekzekutohen edhe artet tradicionale turke si kaligrafia e bru, punimet të bakrit dhe të xhamit. Përpos kësaj, po ashtu dhe shfaqjet e kukullave me hije, vallët folklorike të rajoneve të Detit, të Zi dhe të Anadolis, ku do të takohen edhe shikuesit e shumt. Karvani i Ballkanit, i cili e filloi rrugtimin nga Shqipëria, Bosnia dhe Hercegovina, Mali, Zi dhe Serbia, do të përfundojë rrugtimin në qytetin e bukur të Prizrenit, dhe kështu edhe ky organizim do të jetë një eveniment i lakmueshëm për vetë qytetin e Prizrenit.